Qendra urgjente diagnostike apo ndërtesa e re në spitalin e Tetovës, së qysh në promovimin e shërbimeve në mars të këtij viti, vazhdon të funksionojë duke vënë në shërbim edhe dy aparatet e shtrenjta, rezonancën magnetike dhe tomografinë kompjuterike, mjete këto që kanë kushtuar miliona euro. Për momentin janë duke punuar bodrumi dhe përdhesa, kurse për kate tjera priten investime të reja. Vonesën e funksionimit të kësaj ndërtese, drejtori i spitalit të Tetovës e arsyeton me menaxhimin nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë dhe me problemet rreth falimentimit të kompanisë që u zgjodh për të ndërtuar objektin. Pikërisht u lidhen u konsultuan këto dy projektet, projekti i aparaturave të reja dhe objekti për ndërtim. Ashtu që aparaturat e reja ishin të instaluar në objektin e ri. Edhe nge pjesët, dhe me thënë, projekte ndërtimore, dhe me punë ndërtimore, ngecën, pato ngecën për arsye se firma e cila, dhe me thënë, kompanija e cila ishë zjedhë ma herën nga one ministrisht, u falimentu. Edhe tash ato procedurat ligjore dhe risa kalu, kushtet atmosferike, e boni pak të vonohet procedura e, dhe me thënë, e ndërtimit, edhe më vjen mirë që në fillim vitit arritëm që përdhesën edhe përdrumin të lëshëm të marrëm lejen për përdorim, kemi marrë leje për pjestri që kemi leje të përdorimit përdhesës edhe përdrumit. Drejtori Florim Besimi thekson se me funksionimin e këtire parti tashma qytetarët nuk do të kenë nevoj të shkuen në për qytetet tjera, por këto shërbime do t'i marin në Tetov. Në mburje them se ne kemi poshtë kompjuterin tomograf, edhe 64 datë doktor ku folet për kompjuter tomograf, nuk është vetëm kompjuteri, domethënë si e aparatur, po vlen të cekës është 64 datë doktor, një ndër më të sofistikuimit. Ati krijojnë shërbimet për rrethin e Tetovës dhe për rrethin major. E sistemi shkon edhe aty me këtë termini im, domethënë saktë termini im, jemi të naçë se vjen nga krejt qytetet. Ne ndërkohë ndjekëm situatën e mjekun, një mjek që ishte punon të klinikën e radiologjisë, bani transfer u këthi në qytetari jon, një mjek tjetër mbaroi, sa përmbaroi specializimin, edhe kuadri tjetër kishte në edukim, edhe me plot kuptim fjalës tëmë se ne jemi ndjekëm edhe pjesën e edukimit, një kostisht u edukun edhe pjesa e teknikëve radiologë, ashtu që ne punëm me kapacitetin e plot. Në këtë ndërtesë të re të qendrës urgjente diagnostike funksionon edhe reparti i onkologjisë, por aktualisht ky repart funksionon vetëm për këshilla specialistike në lëmin e onkologjisë. Në Spitalin Klinik të Tetovës, reparti i onkologjisë është reparti i ri, për herë të parë që ka startuar me punë këtu, dhe me që jemi ende në fillë të them të zhvillimit, tani për tani japim vetëm konsultime specialistike në të lëmit të onkologjisë, domethënë të pacientëve me plane që në të ardhmen e shpejt të fillojmë edhe me aplikimin e citostatikëve, kurse për terapinë e rezeve pacientët i dërgojmë në klinikën për në klinikën universitare për radioterapi dhe onkologji në shkup. Për përdorimin e këtyre aparateve të shtrenjta aplikohet sistemi termini im. Mjekët thonë se kryejnë nga 7 incizime në javë. Dhe kjo funksion gati që 3 muaj, terminet gjithashtu shkojnë në përmes terminit tim, ne kryejmë nga 7 incizime në ditë këtu, pasi zgjatën, dhe më thënë, koha e incizimit. Edhe në përgjithësi këtu kryejmë incizime nga lëmje neuroradiologjisë, dhe më thënë, trurit, boshtit kurizor. Kemi 3 herë në javë, si shtash, janë ditën e hanë, të martën dhe të enjtën. Vendosja vonuar në shërbim të ndërtesës së re dhe kësaj qendre urgjente ka detyruar qytetarët që të protestojnë edhe tek institucionet kompetente. Zyrtarët e spitalit të Tetovës thonë se tashmë kanë edhe kuadër, por edhe staf të trajnuar që këto shërbime të kryen me sukses dhe që qytetarët të mos enden në spitaleve tjera.